Tregova, i kam dy vajza, po Rejën nuk muj me dallu pi vajza. E respektoj shumë, po edhe du shumë. Në momentin që i kena lind edhe jenë rrit, ato janë për djali e ka jetën e vet, vajza jetën e vet. Po fjalët e mia, në momentin që u përgatit për me bë fejesën, i kom thonë që jam krenar deri sot me ty edhe kam dëshirë me konë krenar gjithmonë me ty. Edhe ajo e ka shpreh atë ndjenjën e vet edhe më ka thonë: "Bab, ta jap besën se kena me vazhdu", edhe jam krenar që i kam, se më kanë bërë krenar, me sjelljet e veta më kanë bërë krenar edhe më. Unë tregova, i kam dy vajza, po Rejën nuk muj me dallu pi vajza. E respektoj shumë, po edhe du shumë. E apo xhelozojnë qikat? E vogla pak, jo me xhelozu, po shkon alo në atë aspektin se është sugarica, edhe dashnin non stop e kom pas mas. Ajo e ka një vetin gjithë si ma krenare, kështu në, ma e vogla, e tash e ka pak atë. E vajzën a i ke martua ajo? Unë e kam të madhen, vajzën e dytë jo e kam. E trego më pak atë ndjesinë, kur e din që kam të martu qika, kemi përcjell prej shtëpisë. E tash po tregoj kur e kom martu djalin, dohonin e kom lanë që dikun 13 vite ka, se kom dhejtë kur, mo. Prej qasaj Edhe s'm dita. ka nalë, jo, e kom lanë vetë, s'du me pi mo edhe kom ndërprej. E kom martu djalin, më kanë lutë dhezë dhezë se kom dhezë. E kom pas në atësinë e atë gëzim, e vajzën kur e kom feju atë ditë, e kom dhezë. Ah, ke pas ke koldonin për kom dhezë. vajzën. Po, vetëm që ato, edhe mos e prapë, Edhe këto tjetër në këtë ratën, edhe atë veç një po herë. du me thonë që ish pak maran. Marrën me Ish pak maran me feju vajzën. Martu tash edhe të sasi rruge është. Po, une, në momentin që i kena lind edhe jenë rrit, ato janë për djali e ka jetën e vet, vajza jetën e vet. Shyqyr Zotin janë shnosh, janë mirë, edhe e kanë jetën përpara. Që shtëpia pa qika. Largesa, largimi është pak ndihet, mungesa është shumë normale. Çka i thu vajzës kur të marton, ose çka i tha kur e fejuve, cilat fjalë si bab ja let të veshë? Po fjalët e mia, në momentin që u përgatit për me bë fejesën, i kom thonë që jam krenar deri sot me ty edhe kam dëshirë me konë krenar gjithmonë me ty. Edhe ajo e ka shpreh atë ndjenjën e vet edhe më ka thonë: "Bab, ta jap besën se kena me vazhdu." E kam shkollun, e ka shkollën e fakultetin e kryen, psikologjinë e ka të kryen, është shumë e sjellshme, është shumë e kuptueshme. Edhe jam krenar që i kam, se më kanë bërë krenar, me sjelljet e veta më kanë bërë krenar edhe më. Dhondri që i tha? Dhondri? Dhondrit, jo, me dhondrin veç që kena bo bisedë. Që i tha që Normale ajo është ajo, bet pak. ja, bet jo, po në atë kuptimin që me shku një bashkëtesë me pas të mirë edhe jeta është e gjatë, nuk është për 2 ditë as për 2 javë. Kam që më jo po të lumtur gjithmonë, edhe besoj që kanë me vazhdu. Cili është një mesazh që do në përcjell? Për çka do, qoftë për rini, qoftë për vajza, qoftë për Mesazhi im kish me qenë ta dojmë mas pari vendin tonë, edhe të punojmë për të ardhmen tonë, për të rininë e sotit, të rinia, sa ma shumë që punon, aq ma shumë e sjell vendin ma të bukur, ma të mirë. Edhe një pyetje për fund që të përndërlidhna. Sa mendon që ndikon diaspora tek na? Po, ndikon shumë. Për mirë, për keq? Për mirë, ja, për mirë është fjala se për keq nuk ma merr mendja, tash ka lloj-lloj njerëz, ndoshta kanë ndonjë mosmarrëveshje ndërkohë në familjare, po për mirë është se e ardhmja çdo sen çka ka hinë në Kosovë, sidomos verës, dimrit, kur e kanë sezonat që i vinë pushim, është edhe veni jonë i ma gjallërueshëm. Kur na vinë. Kur na vinë është shumë ma mirë. Shumë ma Normal, qyteti është i vogël, ka pak guzha sene, po na i mirë presim, edhe i mirë kuptojmë se shkojnë shpejt edhe prapë që po jetë prapë zbastina sa do. Faleminderit shumë për kohën i nderuar. Faleminderit edhe juve, ju përshëndes, paqet një ditë mbarë të mirë. Faleminderit gjithashtu. Kalofshi qysh është ma mirë. Po edhe dua sa jena kohën e dënë, e jo me dallavere, me rrenë. S'do kush me të po mirë, veç me të po keq e ma keq. Jo vallahi edhe ja du edhe ma des. Edhe i modhi në Gjermani, i modhi ka bo 2 vjeç, po dhe më martue. E kishe pranu me marrë që ky t'huj, nusën e huj, Jo. që ky djalë? Jo, me qef jo. Këta e kam kolegë të punës. Qysh po kalojnë kolegë të punës? Vallahi mirë, tash jem pensionera. Pensionera. Pensioner ky, pensioner une. A jeni bu edhe dosta tash? Po edhe duhet sa jena kohën e dënë, po edhe shoqnia atëherë të ko ma ndryshe. Qysh u konë atëherë? Atëherë u konë shoqni, shoqni që duhet me venë. E jo me dallavere, me rrenë. E tash? Po me venë, tash me dallavere. Tash interesi ka prish. Interesi gjinjen i ka prish. Me zveti. S'do kush me të po mirë, veç me të po keq e ma keq. Mirë, ti shokën e paske po më duket që po ta doj ka të mirë. Jo vallahi edhe ja du edhe ma dhe, se kena hongër qysh me thonë një sahan. I keni ndo bashkë çdo sen. Po vallahi çdo sen një sahan kena hongër. A ta ka prish qefin najherë? Kurr, kurr, hiç. Eh, ka bu nervoz. Ky është dikun 82 vjeçar, unë gati 70. 69, edhe që tu takum, qash dashni edhe kena qu në mes veti bukur e mirë që duhet. Edhe mos e një Edhe prish. mo, ka gjani kohës që kena po veç si u pom që tash, u knaqëm. Po, qash Edhe me ti dhe kohë. po nxenë ku, ashtu që zotit e mirë, Qysh mi bo edhe tjerë si jo qysh ta. a, ko gjashtirë, se i ka rrok interesi, i ka rrok dallaverja, si ma shkurt. E te jo interes në kohë, Jo, që s'ka jo, jo, pas. te na s'ka interes. Nëse buke kena do bashkë, Vallaj, halal ju koft. e kena pas Ama kuzhinën e përbashkë, Troll ka si të mirë. Troll ka. E apo më tregon pak qysh e sheh ti jetesën në vendin tonë? Vendin tonë të natë mirat i ka qu zoti. Ma mirë kur së konë, po dashmi në mës veti s'ka. Edhe në mes familjes, e je ma larg jo, po në mes të familjes. Apo dihet sot kush është komandanti ai zoti i shtëpisë? Jo, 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 sot nuk dihet. A kush e i modhi, a kush e i vogli, a sot nuk dihet. Se më marrë Kështu që zotit mue, me ka qu zoti, i kom 5 djem e një vajzë. Pas mi e gjatë. E kanë marrë këshillën e shtetit Gjerman. Edukatën e mirë e kanë, kanë kry shkollë, të modhën e kom në Gjermania pet, dytën e kom në Amerikë, jo, jo, mirë shyqyr zotit. Edhe i modhi në Gjermani, i modhi ka bo do vjetë, s'po dhe më martue. Ri. Se më rëpëtë marrë. Vallahi, ka gjashtë po më bo sot qysh po, qysh po shihet, qysh po asihet. Ai po jetoj ka atje. Qyre ma mirë, E, e kishe pranu me marrë që kë të huj, nusën e huj, Jo. që kë djalë. jo. Nusën e huj. Jo, ky i dyti e Se? ka të Mitrovicës, e ka të Vitokut, të ronë Mitrovicë. Ja ka falë zoti që i ke djalë për marak, E pse se shqiptare mirë, ndej që atë. Pse se pranon të një nuse të huj, jo shqiptare? Pse kena na këto? E jo e Po pranon, qyre? Po me zor. Po, E pranon me zëra? po sigurisht ai, kur ta si djalit i sunesh me thonë as kështu as Me ashtu. qef, ju. Me qef ju, me dëshirë që shkem qef na të moshmit, na të vjetrit, Jo. jo. Se s'dën me boj zmetin Po, qartë. njajt. Momenti më i vështirë kur jam bua operacion zemër, kom lind 3 herë. Rryma është shumë e lirë se çdo kon. Ma lirë po thua? Që ti nxejo 24 orë me klima e harxhon. Që ty është problemi, edhe shumica këtu profesione nuk kanë. Sa është paga minimal në Danimark 30 euro e 50 cent. Puna më e vështirë, punë fizike është ajo, me premish. Momenti më i vështirë, dy kam pas. Momenti më i vështirë kur jam bua operacion zemër, edhe në 2000 me 8 mars ndesh.